Miqës Star Plus, përshëndetje dhe u mirë bashku në studion e hapur, do të flasim për një tjetër temë, faktikisht një tjetër ngjarje e rëndësishme për Kishën Katolike në Shqipëri, është 550 vjetori i shpërngulje së figurës së Zojës së Këshillit të Mirë, Zojës së Shkodrës nga Kisha Brikalas për në Gjenacano në Itali. Për të diskutuar dhe për të folur lidhje me këtë ngjarje të rëndësishme, por edhe për të zbardhur edhe një herë ndoshta kalendarin e aktiviteteve që të jenë prezente në Shkodër, kam kënaqësinë të kem ftuar në studio Dominiku Gugjini. Faleminderit që përmendët ftesën për që në studio të hapur. Faleminderit për jush. Një ngjarje tjetër e rëndësishme, Dom, që i shtohet ndoshta atyre aktiviteteve apo ngjarjeve tjera rëndësishme që kanë përfshirë Shqipërinë, Kishën Katolike, qoftë me shëtrimin e Nën Terezës, emërimin kardinal Dom Ernesto Shanit apo me shpallën e martirëve. Tashmë kemi një tjetër jubile shumë të rëndësishëm që lidhet posaçërisht me Shkodrën. Këto data janë kuptuar me një rëndësi të veçantë, sepse ishin me një përmbajtje jashtëzakonisht, po themi, të madhe dhe një përmbajtje që ishte e dobishme, po thuj që për gjithë popullin shqiptar. Sepse festat e kësaj natyre nuk duhet të mbesin vetëm, po themi, të një ambienti, të një province ose të një dyeqese, por gjithë Kisha Katolike në përgjithësi, por sidomos Kisha ndërshqiptare, pra ka dobi për këtyre ngjarjeve dhe është e nevojshme që të rikujtohen. Që në vazhdim të tyre, një peshë tjetër, mund të themi mjaftë të madhe, ka dhe 550 vjetori i zhvendosjes së figurës murale të Zojës Këshillit të Mirë nga Kisha Ronska Las për në Gjenecano me 25 prill të vitit 1467. Në këtë kuadër, Konferenca e Perëndimore e Shqipërisë ka organizuar disa takime ose disa, po themi, aktivitete. Dhe në mesin e tyre që do zhvillohen, është edhe ajo pjesa e aktivitetit, pjesa shkencore, që do zhvillohet ditën e shtune në seminarin e Zoja Këshillit të Do të jetë Mirë. konferenca shkencore Po, ndërkombëtare Zoja Shkodrës, Drita e Shqipnisë. a kështu e kem titulluar, sepse këtë titull e kem marrë nga një revistë që ka filluar të botohej në vitin 1917 dhe ka zgjat deri në 19. Dhe faktikisht ai titull është shumë domethënës, sepse tu tregon se Zoja e Shkodrës, pra ose Shkodra në përgjithësi, për një periudhë të caktuar ishte vend ose ishte qendër mjaft e zhvilluar dhe ishte një qendër e rëndësishme, mund të themi, për gjitha treva shqiptare. Dhe në atë kuptim e kem vu, ose në atë drejtim e kem vu dhe titullin e konferencës shkencore. Konferenca shkencore ka për masa ndërkombëtare, për arsye se kemi të bëjmë me një ngjarje ndërkombëtare, një ngjarje e cila ndoshta sot na duket ndoshta shumë pak e njoftur, por në kaluarën tonë historike kishte marrë edhe për masa e mbar botënore. Duke marrë parasysh se një figurë, po themi, aq modeste nga masia, por nga përmbajtja aq e madhe, u shpërngul një të mrekullueshme nga Kisha Kalas dhe përfundoi atje në afër Romën e Gjenecano, dhe ku atje faktikisht e mori e fitoi lavdin e vetë të fuqishme dhe mori për masa mbar botënore. Që të mos ndërpres, pse në Gjenacano? Sepse, do shta, jo është pak persona e bëjnë këtë pytje, pse në Gjenacano? Ne kemi vizituar e së bashku, pikërisht atë rajon të vogël afër Romës, por duket sikur ka qëndruar aty për disa shekuj, duke dhënë mesazhe për atë dhe për shqiptarët. Me siguri dhe ne studiuesit dhe ata që do ligjërojë nesër, sepse kemi 5 studius, kemi nga Italia, nga institutet që janë eminente, e shtojnë atë pytje, ose dhe shtë shqiptar, ka të drejtë të ban atë pytje, por përgjigja është se ne nëse shikjojmë këtë ngjarje në aspektin, po themi, teologjik, atëherë është të drejtë besohet se Zoja e Këshillit Mirë, ose figura u shpërngul nga muri i kësaj kishe, në mënyrë të mrekullueshme u shpërngul, në mënyrë të mrekullueshme u parapriu faktikisht dy rojve që ishin gjergjës dhe sklavi,
në mënyrë të mrekullueshme kaloi detin dhe në mënyrë të mrekullueshme kaloi pikërisht në Gjirencano. Në aspektin e një tradite dhe kështu e mban tradita kur flasim në aspektin biblik ose në anën kishtare. Kurse në anën shkencore, pra atëherë duhet të kemi shpjegime tjera dhe këtu faktikisht shpjegime të detajuara ose të sakta shumë nuk ka, por mund ngritën disa hipoteze, sepse përfundoj atje. Dhe kjo, se mas mendimin tim, shpjegohet një se Agustinianet, që ishin urdhën i themeluar në shekullin e 12 dhe të pranuar nga papatin në shekullin e 13, si mision të tyre kishin që të përhapin në përbot nderimin ndaj Zotit bekume. Dhe në këtë drejtim, në një aspekt mund të shpjegohet se Agustinianet, ose ky urdhër, kanë punuar, kanë vepruar në mesjet krahas urnave të tjerë, kanë punuar në treva shqiptare, dhe ana tjetër ne kemi tre i peshvi në atë periudhë, pra në shekullin 15, Agustinian që kanë vepruar në Shkodër. Pastaj kemi në vitin 1343 kemi dhe një të urnit Agustinian e kemi i peshvi në Drishtit. Kështu që vetëm kjo mund tjetë një spjegim se pse përfundoi bashatje. Pra sepse ata duke njohur se po themi aje zonë e tyre që kishin si qender në Gjenecano, ka nevoj për të përhapë për shpitin e Zotit bekuar, pra ajo figurë ka përfundua atje. Sepse dokumente në aspektet e tjera nuk kemi. Nuk ka argumentet e tjera. Mande mund të ketë alla jo, normalisht se figura është marrë nga venecianet, apo është marrë nga tërktarët italianë, sepse edhe se mas dokumenteve ka pas, Shkodra ka pas tërkti edhe me Italinë, dhe pastaj normalisht edhe me pjesën e venecianet, dhe normalisht kjo e këta tërktarë, nëzitur nështë edhe nga këta i peshvi që ishin Agustinian, e kanë drejtuar që kjo figurë, pra kanë drejtuar këte figurë që ja e të përfundoj faktikisht një vend të vogël Gjenecano, e cila mori për masa, po themi botnore, me arritin e saj atje. Sa të rëndësishme janë këto konferenca shkencore për të vendosur ndoshta dhe për të hedhur dritë në lidhje me këtë ngjarje të rëndësishme për mbarkumbin shqiptare, kryesisht për Shkodrën? Sjellin fakte të reja, do të kemi fakte të reja, cilat do të prezentohen nesër për ato cilat do të ndjekin konferencën shkencore? Po, unë besoj që kjo konferencë do sjellë shumë gjana, të cilat ishin të panjohura për ne dhe për shkencën shqiptare në përgjithësi. Sepse figura ose ikona e Zotit së bekuar e marrur nga Kisha Kala, do thotë se kjo figurë ose ky vend, ky pellg dhe po themi edhe qytetet përrreth në mesjet kanë qenë mjaft të zhvilluara dhe arti këtu ka lulëzuar. Pra në këtë pjesë po themi të Shqipërisë veredikase, që është llogaritur nga Kotori deri në Durrës. Dhe kjo tregon se shqiptarët në mesjet kanë qenë një popull ose treva shqiptare të zhvilluara në aspektin ekonomik, në aspektin politik, në aspektin edhe të shkencave humane, sepse kemi figura të spikatur që kanë punuar në pjesën e Vendikut ose në pjesën e Dalmacisë, në zonën e Dalmacisë, dhe në aspektin kuptohet në aspektin po themi shpirtëror. Dhe kjo tregon se faktikisht kjo kulturë perëndimore që ndronte këtu dhe ishte këtu, sepse duhet gjithherë rikujtuar kohën e kohës antike, për shembull gjatë kohës së antiditetit, kemi kur shqiptarët kishin komunikime me botën e jashtme, kishin komunikime me perëndimin atë kohë, arti zhvillohej më të madhe në kohën antike, por me ardhmën e slavëve në shekullin 7, këtu filloi faktikisht të rënohet çdo gjë. Dhe atëherë, kur u pakëzuan serbet nga shekulli 9 dhe shekulli 11 dhe një shekull pas, po themi nga shekulli 12, filloi jeta kulturore, po themi qytetare, ta rrimer veten. Dhe në këtë kuadrë kemi dhe koha kur kemi bashkëpunuar dhe faktikisht dhe me popullin serb, dhe ku ata janë kyç në kulturën shqiptare, dhe normalisht ka qenë një shkembim i kulturës së përbashkët, sepse në këtë kohë dalin nga dokumentet e kohës që shumë objekte fetare që kanë qenë të rënuara nga ata,
ato janë rinë drejt. Kemi rastin në shekullin e 12-13 ndërtimin e po themi ose ringritjen e kishës së ose të abacisë së Shiçit, që është abaci e shekullit 6. Kemi mandej ngritjen e kishës së Zojës Bekuar në Kraj, që është e shekullit 11. Në këtë kohë patjetër do të jetë ngritur dhe e kisha e Zojës Bekuar, kushtuar Zojës Bekuar në Valtëdes. Pra ajo që ka qenë romana gotike, që në kohën e komunizmit është dëmtuar, dhe objektet e tjera. Kurse në shekullin 13, në kohën kur ishte mbretnesh Helena Azhunjana, që ishte martuar për familjen e Nemanjiqve, pra që ishin serb, dalin se ajo faktikisht ka ndërtuar 30 kishe dhe kuvende nga Tivari, Kotori, po themi Lezhë, Drishti dhe Shkodër. Kështu që në këtë drejtim shihet që ka pas një bashkëpunim, po themi këtë fushë, pra në fushat e tjera ekonomike zhvillimore, por edhe në anën artistike. Kështu që gjatë kësaj periudhe, në shekullin 13, unë jam i bindur se në këtë kohë faktikisht ka qenë edhe figura ose ikona e Zojës Këshillit Mirë, ka qenë e pikturuar mbrenda kësaj kishe, sepse në atë kohë ajo arritja me kulmore artistike, ajo zbrazej, zhvillohej mbrenda objekteve fetare, pra sepse kuptohet aty ishte vendi ku njerëzit i përkushtoheshin lutjeve, njerëzit përkushtoheshin, po themi edhe krijimit të ambientit sa më të përshtatshëm, që tjetë sa më mistik, dhe në të detim, nderimin që kanë pas shqiptarët, pra duke bazuar dhe nga tradita, sepse me siguri nderimi i Zojës Bekume, ose Zojës, një zoje, si që ishte Hynesha, po themi Vesta nga koha Pelazke, kanë të shikuar shqiptarët. Në atë kuptim, kurse me daljen e krishtinizmit në skenë, atëherë normalisht se ka marrë dimenzionet tjera duke pra ju përkushtuar Zojës Bekume, që ka një përmbajtje tjetër në krahasim me ato me Vestën, që ishte Hynesha e mbrojtjes nga zjarret dhe ujnjave të repta. Dhe në këte dretim mund të lidhë dhe ndërtimi pikrisht i Zojës, i kësaj shqitnohet të Zojës së Këshillit Mirë, pikrisht në atë vend ku kryzoheshin lumi Drini me kryzoheshin me lumin Buna. Tek po diskutonim së bashku, faktikisht edhe në monitor po shfaqeshin disa foto që tregojnë që brez pas brezi apo periudhë pas periudhe kjo shejtore, Zoja e Shkodrës është kremtuar dhe të gjithë ndoshta besimtarët janë lutur kësaj shejtore, duke mos qenë harres për asnjë moment, duke mos humbur atë identitetin dhe rëndësinë e saj. Kjo kishë dhe kuvendi i cili kanë qenë pikrisht ku është sot kisha Zojës, dhe normalisht ka qenë ma i zëruar dhe dukur në shtrinjë dhe në pjesën e Ajazmes, dhe në pjesa Buzlumi Drini. Kjo pjesë, pra, daton në shekullin 13, mund tjetë edhe një pjesë e saja është rindërtu ose është ringrit në pjesë në shekullin 14, por së do qoftë, tek Marin Baraleci dalin shenime se faktikisht tu ekziston të kisha kushtuar Zojës Bekuar. Dhe aj nëmron që Kalaja kishte kishin e Shënshtjefnit, që ishte katedrala. Kjo është Kalaja e vjetër Zojës Shkodrës? Kjo është ndërtimi ma vonshëm i vitit 1917, kur ka i nënvu Gurthemele dhe i kemi muret i vjetra. Dhe këtu muret i vjetra tu ka qëndruar gjithkohën edhe gjatë pushtime Osmane. Sëpse faktikisht figura Zojës është shput nga muri në vitin 1467, në ato euforin e fuqishme të Mehmetit e dytë, që erdi dhe bani rrëthimin e krujes, ishte rrëthimi dytë i krujes, pasaj Drishti, e rrëthet Drishtin dhe e shduk i pushtet faktikisht dhe danjen. Dhe në kitë kohë, normalisht dhe Shkodra rrëthohet, tentohet mjën kala dhe si duket nga kjo frigë që të mos shkatrohet dhe kjo shejtërore, dhe e bukuri që aja kishte për smreni, është marrë dhe kjo figurë nga rojet dhe është quar në Gjenetësano për të shpëtuar si vepër artistike, por si vepër hynore për cilin kishin ndërim të madhë poplë shqiptarë në përgjësi i datë kohë. Dhe delë në dokumenti se Gjergj Kastrioti vartimisht ka shku në shqiptarë për nevojët e veta, për sukseset e veta, ushtarake e tjera, gjithashtu dhe Dunika,
Kështu që në te drejtim ka pas për masa më barë kuptare, ka pas e kisha zojës e brinë kalasë. Ndërkohë që edhe këtë foto më pëlqen ta komentoj me bashku, sepse ka një masivitet të besimtarve pranë kishës zojës. Kjo është faktikisht rasti kur është inauguruar kisha zojës në 1930-ën, sepse edhe pse themelët ishin vuën kohën e Austro-Hungarisë për shkak të rrethanave politike, ka qenë pamundur të ajo të përfundojë sepse është dhënë ndërtesë gjigante. Dhe kështu që kjo është rasti kur është inauguruar dhe kjo kishë dhe gjatë pra ndojës osmane, është respektuar dhe nga pushtuesit osmanë. Pra syrës edhe ata kanë, jenë mështetu në traditën e popullatës që kanë pas një respekt ndaj saj, në anë tjetër kanë menduar se nëse në bandë diçka, ose një objekt fetar, nëse në këtë një rënohet atëherë, diçka do ndodhë, të më thonë, ka qenë e besimi dhe parën pra syrës që ka qenë në koncept tjetër, por ka qenë dhe kështu që shqiptarët kanë shkuar këtu edhe gjatë asaj kohe ta ndërojnë. Mandej normalisht dhe shqiptarë që janë islamizuar, dhe ata kanë majtë figurën, se ma disa dëshmive kanë majtë figurën e zojës në përshtëpia, sepse ishte figura gjyshit, stërgjyshit, kur kanë qenë dhe katolik. Kështu në këtë drejtim, ka qenë një ndërim i përbashkët dhe rënohet nuk e në zhduka si herë, dhe gjatë kohës pa ndërysës manë ato ka qëndruar, dhe atëherë në kohën Austro-Hungarisë me iniciativa që ka marë pashkë Guerini nga vitin 1872, pasaj ka vërduar Jaksereqi, duke më ledhë fonde, dhe kemi një nëzitje, një shtytje që është banë kësaj shëjtërore, ndërimin dhe isaj është kur në koncili treti arbrit, që mbajt në Shkodër në vitin 1895, është kërkuar nga papa që faktikisht zoja e këshillit mirë të shpallet pajtore e Shqipërisë. Dhe Leoni 13 e ka dhënë një përgjigje pozitive, kështu që zoja e këshillit mirë është mbrojtja e popullit shqiptar në përgjithësi në koncilin e tretë të arbëjt. Gjithsesi do të kemi disa aktivitete gjatë kësaj jave, duke filluar nga nesër dhe deri në datën 26 prill në Shkodër, faktikisht një aktivitet i cili do të jetë i pasuar me konferenca studimore, por edhe me procesionin dhe më pas edhe meshën në 26 prill, ku Vatikani sërish ka shprehur një vëmendje të veçantë për Shkodrën dhe për këtë mesh të rëndësishme që do të mbahet pranë kishës zojës në Shkodër. Kuptohet nesër ajo çfarë është e rëndësishme post të tjerave, sepse janë edhe ato të tjera më pas, është konferenca shkencore, sepse këtu janë të ftuar studiuës të fushave të ndryshme dhe kemi 14 kumtesa dhe studiuësit që janë nga Italia, kuptohet dhe nga Tirana dhe do të jenë nga Shkodra. Kështu që këtë drejtim me secili studiuës do sjell diçka të re në fushën e vet, sepse ishte qëllimi që të jepet një tjetër dritë sidomos kohës së mesjetës para pushtimeve osmane. Dhe pastaj gjatë pushtimit osmane pak do të ketë më pak materiale, por do i përkushtohemi edhe asaj kohe kur ka filluar ngjallja e kishës katolike në Treva Shqiptare pas, si themi, fillimit të shkatërimit të parandojës osmane. Kështu që gjitha këto fusha do të mbulohen nga studiuës të ndryshëm, po më vjen mirë që kanë ardhur studiuës të huaj, kanë shtruar interes dhe është një studiuës i propagandës fides, një historian që është me përjarë spanjole, dhe që ai do sjell dokumentet, pra do sjell argumente nga propaganda fide, i cili ka një arkiv mjaft të madh të dobishëm për popullin shqiptar. Sepse Shqipëria çdo gjë faktikisht në relacionet i peshqive me çdo gjë ka qenë lidhur me propaganda fide, e cila është themeluar në vitin 1622. Pastaj kemi periudhën edhe të kohës, po themi, të pavarësisë, do kemi kumtesa dhe pastaj përfundon edhe me kohën e komunizmit kur zëgja ishte rënuar. Kështu që në këtë tim, ka shënime të reja, do ketë gjatë të cilat janë për s'parë herë publikohen e tjera, dhe ndër këto publikimet, po themi, ose gjanat që janë zbuluar në kohë të fundit për zojën e këshillit mirë, është dhe punën që kanë ba një ekip studiusish nga Tirana, dhe në bashkëpunim me ata që kanë miqë ose janë studiusë nga Italia, dhe në mars është organizuar një ekspedit për ta bërë analizën e kësaj figure, sepse për të shkruar shumë gjatë kaluar historike
dhe kanë korreshtje të masës së studiuesit. Kështu që në bazë të analizës që janë realizuar, atëherë faktikisht del se kjo figurë është unikale, sepse ishte një gjabë befasueshme dhe prej studiuesit italian, dhe pastaj del se figura e zojit faktikisht ka qenë një masie ma madhe se sa e paraqitet. Por, ajo është përkufizue, ashtu si shifet sot, për arsye të damtimit të saj. Dhe një pjesë e figurës që është dhënë brez, është e damtu më shumë, dhe unë mund të quj tash zoja e këshillit mirë ka ajo një zyrtar, por edhe zoja e plagosën. Sepse si duku të damtimi është siel, duku marë, duku shput nga muri, dhe o quen e gjenëncara atje për të shpituar se vepër arti. Dhe në anën tjetër, me siguri studiusit do thonë dhe shumë gjanë tjera se kush është autor, sepse akoma kjo gjë nuk dihet. Dhe në bazë analizëve, besoj që do t'jelet drejtë ditën e nesme në këte konferencë. Dhe pastaj, normalisht, pas konferencë, kemi dhe takimit e tjera, kemi aktivitetet e tjera që do zhvillohen ditën e hanë, në orën 18, ditën e hanë, ditën e martë, ditën e mërkurë, deri kur të jetën, po themi, festa kulmore që është me shashajnëte, dhe ku do merë pjesë dhe i dërguar i Papa Franceskot kardinali Franz Rode. Kështu që është një, po themi, një vargë aktivitetisht në këte nxarja që është në barë këmëtare, sëpse ka vlerë të madhe kja e pikturë në anën artistike, është pasuni këmëtare aja pikturë, për anë pasysh se ka përfundua atje, por kjo të rëgonë edhe, po themi, lavdin e poplë shqiptarë që kishin pare arës pare ndryshës mane, atë krenajin që kishin, por edhe dhimbjen se qëfar ndodhi me gjithat vepër artistike që u rënuan gjatë pushtime vësmane. Do më të falenderoj për këtë intervjisë bashku, besoj dhe të jemi në kontakt dhe gjatë ditëve tashme për të marë pjesë, vetëm konferencën që është ditën nesme, por për gjitha aktivitetet që janë kuadrë të 550 vjetorit të shpërnguljes së zojës së këshillit mirë në Gjenacan. Do të falenderoj shumë që ishën studi të hapur. Mirëmbrëmje të shikuar, s'ka që në studio apo për ditën e sotme, falenderoj që na ndoqët, bashkë më parë.